Indeksi global i kongrueshmërisë së talenteve për vitin 2022 rëndit Shqipërinë në vend të 65 mes 133 vendeve në total të marra në analizë. Ky indeks i publikuar çdo vit nga Shkolla e Biznesit për Botën në bashkëpunim me Portland's Institute, një institut i pavarur jo fitimprurës, jo partia kërkimor dhe arsimor me bazë në Washington. Matë se si shtetet rriten tërheqin dhe ruajnë talentin duke i siguruar atyre një ambient të përshtatshëm për zhvilluar strategji dhe për qenë më të konkurueshëm. Krahasuar me edicionin e vitit kaluar, shihet se Shqipëria ka patur përmirësime duke u rritur në rënditje me 8 pozicione. Gjatë vitit 2021, Shqipëria rënditej në vend të 73 mes 134 vendeve në total. Po të shohim të gjithë treguesit që indeksi vlerëson, Shqipëria vlerësohet me më shumë pikë në aftësitë profesionale dhe teknike në vend të 58 mes 133 shteteve, por sërish në këtë tregues vendet e rajonit kanë vlerësimin më të lartë. Po ashtu një rënditje pozitive kemi edhe sa i përket rritjes së talentit, për të cilën rënditemi në vend të 59. Të dhënat e indeksit global të konkurueshmërisë së talenteve për vitin 2022 tregojnë se për indikatorët siç janë ruajtja e talenteve apo aftësitë dhe njohuritë globale, Shqipëria vlerësohet më dobët përkatësisht në vend të 68 dhe në vend të 85 në glob. Në rajon rënditjen e kryeson Mali i Zi pozicionuar në indeksin e përgjithshëm në vend të 47, pasuar nga Serbia në vend të 52. Nga të dhënat duket si Shqipëria ka lënë pas Maqedoninë e Veriut të rënditur në vend të 68 dhe Bosnjë-Hercegovinën të rënditur në vend të 88. Ndërkohë në nivel global, vendin e parë në këtë rënditje e mbajnë vende si Zvicra, Singapori dhe Danimarka.